soli ato të nxehtin afrikan në territorin shqiptar dhe jo vetëm në pjesën më të madhe të rajonit dhe pjesën më të madhe të Europës, duke përfunduar sërish me muajin gusht, ku vërtet muaji gusht ka shënuar vlerat larta. Nëse analizojmë në një shkallë më të gjerë në rang kontinental, në Europë tashmë edhe të gjithë meteorologët kanë dalë në konkluzionin që kjo do të radhitet si një ndër verat shumë të nxehta, ku siç e pam, është shënuar edhe temperatura 48.8 gradë në Sirakuzë të Sicilisë dhe thyrja e rekordit 48 gradë është shënuar gjatë viteve 70 mendoj në Athinë. Pra, për Europën është një ndër verat më të nxehta dhe thyrje e këtij rekordit. Nëse flasim për territorin shqiptar në një shkallë më të vogël, për sa i përket Shqipërisë, kemi padur temperatura shumë të larta, janë shënuar temperatura 43 gradë, 43.4 gradë, 6 gradë e shënuar më e larta në fakt në Belç dhe në Kuçovë. Kjo vlerë ka thyrë rekordin e 43.4 gradë të shënuar në qytetin e Gjirokastrës të verës 2016 dhe 2017 e pasuar, por nuk mund të themi që është thyer rekordi historik i 44 gradëve shënuar në Kuçovë. Ajo çfarë dua të them është që kjo verë, sidomos gushti, në të gjitha ditët, pra deri në datën 25 gusht, ne kemi patur çdo ditë temperatura shumë më të larta se vlera 32-33 gradë që një të paktën nëse e konsiderojmë si një temperaturë normale. Në gusht kemi patur, ka patur qyteti që kanë shënuar edhe 12 apo 13 gradë shumë më të larta. Nëse marrim qytetet më të nxehta, të cilat u prekën gjatë kësaj vali, ka qenë pikërisht qarku i Elbasanit dhe qarku i Beratit, ku kanë shënuar edhe vlerat më të larta. Madje në një val ka qenë edhe një pjesërisht Gjirokastra, ku u shënuan vlerat më ekstreme të valve të nxehtit që përfshin Shqipërinë. Për sa i përket vendjeve fshinë, tashmë kemi parë pafundësisht dhe kemi ndjekur lajmet çfarë ka ndodhur me fshinjet tanë, me Greqi.